Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një uftimet më të reja. Falimin derit! Forcon shikimin, zemrën, imunitetin dhe kockat. Kjo është receta me fuqi magjike. Një recete vjetër populore që shkateron që dosë mundje. E shkëlqyëshme për shikimin, zemrën, imunitetin, kockat, zorët, Ishte një loj veçant i verës që bëhet nga boronitsa dhe bredhat. Boronicat mund të zbukurojnë dhe zbutin lëkurën tuaj dhe madje, parandalojnë kancerin, forconi dhe imunitetin. Për bërstit janë, 500 gram boronits të freskët, 500 gram dëllin blu, 1 litër uj, 3 luk mjalt shtëpijak nga një bletari testuar dhe 3 luk sheqerë. Procedura, lani boronica dhe dëlinjat dhe, dhe vendosteni në një kavanoz të madh, hidh një verë për të mbuluar manaferat. Lëreni në frigorifer për 28 orë, mjalt dhe sheqer në përzirje. I përzi mirë për të shkryrë mjaltin dhe sheqerin, lëreni të gjithë përzirjen të qëndroj për 7 ditë pas kësaj mund të përdoret, përdorimi ju duhen 4 lukë gjele verë në mëngjes dhe në mbrëmje, nëse cilën dozë duhet të ketë disa boronica në mënyrë që ti përtyp një paras të ti gëltisni. Vera përdoret për 3 dit në mëngjes dhe në mbrëmje, pas të cilës ndërpritet për 2 dit. Në këtë mënyrë përdoret dheri sa të konsumohet e gjithë doza e bërë si pas kësaj recete. Receta më e thjesht për ullin e nivelit të sheqerit në gjak me boronica. Diabetin dryshe quet edhe si vrasës i qetë sepse simptomat nuk të regojnë diçka serioze. Në fakt diabeti, glukoza e tepërt në gjak vepron si helm dhe shpesher e për cilë dhe shtypja lartë të gjakut dhe nivelli shtuar i lipiteve në gjak, boronica të shkoputur nga deka së bashku me gjethe, janë preparat për rullin e niveleve të lartë të sheqerit në gjak. Kjo së mundje dalohet me këto simptoma, e ti e vazhdueshme ose goj të thatë, nevoja për urinim të shpesht, dëshirë për ushqim, humbje pashpiguashme në pesh, me gjese hani normalisht, plok shti dhe lodhje, infekcionet të shpeshta, plak në për trup që nuk shërohen dhe shikim të turbot. Natyra s'il shumë mënyra për ta luftuar këtë së mundje dhe një për tyre gjendet në boronica. Si pas mjekësis populore receta që s'il zvogëlon, shë në gjakë brënda muajit. Nevojite që një lukë të imë të suar të boronica dhe së bashko me degën e tyre t'i vendosni në një enë dhe do t'ju derni një gotë me ujtë vluar dhe t'i zini për 10 minuta. Këtë lojtë të qaj e linit të qëndroj për një orë në enën e mbuluar. Qajnë pini në glënka të vogla gjatë ditës dhe kështu duhet të veproni për një muaj reshtë. Si t'i përdor një për ullin e tensionit të gjakut. Boronisat janë të ëmbla, ushqyese dhe shumë të shëndechme. Këto fruta ka që të vogla i bëjnë ka që mirë trupi dhe mëndjes tonë. Boronica ndimon trurin dhe zemrën mbron sëtë dhe lëkurën, antioksidante që gjendet e boronica, sidomos ato që rriten të egra në tokat shqiptare, neutralizojnë radikalet e lira që nëzisin disa së mundje, si ato të zemrës apo të moret, pa i ndyrna dhe me vetëm 84 kalori për një kup. Boronicat janë të pastura me fibra që të mbajnë të ngopër për një komë më të gjatë vetëm pak boronica në ditë mbushin nevojën ditore për fibra. Boronicat janë një burim i shkëllqyër mangani. Ky mineral luan një rol të matë në konvertimin e karbohidrateve dhe indyrnave në energji. Boronicat përmbajnë edhe shumë vitaminë C, ajo ndimon në formimin e kolagenit dhe ndimon për të pasër mishrat e dhëmbëve të shëndetshëm. Gjithashtu, Boronica së bashku me lullë shtrydhet me ndohet se ka një ndikim shumë pozitiv në ullin e rezikut dhe së mundjeve kardiake të kfemrat. Boronica për ullin e tensionit të gjakut. Si pas studimeve, thue se ngrënja një filgjani e qaj me Boronica që do dit, ndimon në ullin e tensionit të gjakut. Kjo sa si Boronica sharin të përmjërsoj funksionin e enëve të gjakut dhe të ullë, Nivellet e tensionit sistolik të gjakut, këto studime janë bazuar në eksperimentet të kryëra të këbura dhe gra. Ata kanë konsumuar këtë sasi bëronica shë gjdo ditë për një muaj me radhë. Si pas ekspertëve, tensioni i gjakut përmirësohet në vetëm 2 orë. Pas konsumit të boronicave në form të plot ose si lëngë. Gjatë konsumit mujor të boronicave, tensioni sistolik mund të birë me satarisht me pes. Ekspertë të thonë se këpë përfitimi boronicave ja atribohet nivellit të lartë të antioksidantëve. Këto janë përgjegjës dhe të përngjyrën e erë të boronicave. Këto antioksidant përmirësojnë funksionin e qelizave në shtresën e brëndshme të enëve të gjakut dhe lehtësojnë qarkullimin e pandër të ti. Kush janë dobit shëndetësore të boronicës? Në vënd që të përdori medikamente të cilat mund të kenë efekt të ansore ose janë të shtrejnëta, ju mund të përdori një produkte naturale për të larguar gjëndjen stresuese të fryërjes. Në rast të ju vuani nga fryërje e stomakut, në ndim ju vjen fruti boronicës. Boronica luan në rol kyqë për shfryri në organismit dhe veçanërisht të barkut, Këshillohet që të konsumohet gjdo dit nga femrat pas moshës 20 vjeqare, kurojnë problemet e venave, variceve, si dhe dimojnë, qarkullimin e gjakut. Gjithashtu, boronica është e dobishme për persona që kanë probleme me kilogramë më të tepër dhe këshillohet ngrënjë e tyre, pa marë parësër se qfar djetë aplikoni. Një frut tjetër e dobishme kundër fryëris është edhe rushi. Lëngu i boronicave është i pasur me vitamina A, C, polifenole e të tjerë. Këto të fundit kanë një veprim antioksidues kunder radikaleve të lira. Dhe si pasojnë, brojnë nga plakja e lëkurës dhe reziku për të zhvilluar tumore. Si pas studimeve të fundit për bërësit e boronitësave kanë zdo të sinë për të përqëndruar gjithashtu edhe memorjen. Sistemi shëndosh i imunitetit Antioksiduesit e ndimojnë sistemin e imunitetit duke i neutralizuar radikalet e lira që hynë në organizëm për mes pesticideve o stëtymit. Shumica e fuqive që kanë boronicat vinë nga pigmenti që u ajep në gjyrën e erë të kaltër. Stimulimi i trurit Zemra me boronicat të freskë këta mund të ndimojnë që trurit të punoj më fort dhe të mendoni më shpetë në mënyrë më kreative. Shikimi mirë, dy porcione boronica në ditë reduktojnë reduktoj rezikun nga humbje e shikimit, si pasoj e plakjes dhe për madje 38%. Zemra e shëndosh, 5 ose më shumë porcione me boronica në javë reduktojnë në rezikun nga sumi në zemrë veçanërisht e femrat, Boronicat përmba një dos të lartë të komponenteve që undimon arterjeve në zgjerim. Sheqeri më i ulët, boronicat ka nivele të ulta glikemike, kështu ka në efekt pozitiv në regullimin e sheqerit në gjak veçanërisht të personat që tashmë vuajnë nga diabeti. 5 porcione me boronica në dit do të stilin dhe i të i dukshëm pas 2 muajve. Ndima përfshikëzën, boronicat, ashtu si edhe boronicat e kuqe, përmbajnë komponent që ndimojnë murin e fshikëzës që ti luftoj baktere dhe infeksyonet e traktit urinar, Reduktimi i djamit në bark, polifenole të cila gjendet e boronisat ndikojnë në shpërbërin e qelizave të indyrus, gjë që veçanërrisht e ksohet në djamin e barkut. Kjo pëmë përmban shumë pak kalori, 110 për një pjatë, kështu më të ofrojnë një ndim të madhe nëse po përpiqeni që të humbisni në pesh. Nëse doni që të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Palimin që e pat videon në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit.